ne kemi në procese dhe ndërtimin e një rjedi të tërë antikorupcion nga ana jonë, jo nga ana e drejtësisë së re, për të vendosur në një presion dyfisht të gjithë sistemin tonë publik. Jo thjesht sistemin tonë shëndetësor, po të gjithë sistemin tonë publik. Sepse të gjitha këto që bëjmë humbasin një pjesë të rëndësishme të vlerës tyre, në rast se sistemi vazhdon të ushqej parazit dhe grabitqar, cilët janë aty për të shërbyer shtetit dhe për të shërbyer njerëzit. Dhe kjo është arsyeja që edhe në spitale ne kemi filluar të vendosim dhe do të shtrim deri në fund si në të gjithë institucionet e shërbimit të drejtpërdrejtë për publikun, rjetin e individëve që do të jenë aty vetëm për këtë punë, për të ndarë ose për të kontribuar në ndarjen e të njomit nga i thati. Nuk mund të ketë luft kundër korupcionit nëse ajo luft nuk zhvillohet brënda shtetit. Do me thënë brënda gjithë institucioneve dhe të gjitha sistemeve të organizimit të pushtetit ekzekutiv, ku menaxhohen fondet publike, ku paguhen rroga me taksat e qytetarëve dhe ku njerëzit marrin shërbime. Nuk mund të ketë luftë kundër të keqes nëse ajo është e ndarë mes pushtetit ekzekutiv i cili qëndron në një barikadë dhe atyre që janë jashtë të pushtetit në të gjitha nivellet, qoftë në radhët e krimit, qoftë në radhët e kujt deri dje ka abuzuar në pushtetin. Lufta do zhvillohet brenda.